markuar në kranë i maqë, këni pasimin për arshtim në lakur, nuk ko apozitja të lojë, pesa me këtë mësi shumë mirë, këndo e taktajt e Arbë Rogja, goditja tjetër, 2-0, bala e shënën, 3 minuta pasin kuadrimit, farë zëmencimi delte jetë këj për besën të nërua shikues. Goli dytë në këtë edicion për balajnë, kishtë shënuar këndër dritës, shënën edhe shëtë këndër liris, një gol i shumë nevajshëm për besën, për cjellur qëtësi tani të pejanët. Shojmë njerë, pasimi ishte drejtuar të Arbë Rogja, me pak fatë erdi për balajnë që ishte krejtësisht i pamarkuar. Në shojmë këtë goditit të ullet në poshtë, për tjerin e Mis Bakaj. 2-0, besën e përsi, shumë më vështirë tani misioni për lirin që të marë pikë në pej. Me njerë është bërgati zëvencimi të misafirët, dhe rësa përshojmë njerë në gjërim të përseritur të golë.